Yjet vallëzuan në disiplinën latine, Charleston dhe Cha-Cha-ja, ku është Juli dhe Ledia që nisën të parët programin latin në pjesën e dytë të dancing. Votojini, është momenti që të konsiderojmë të hapura linjat. Ka filluar të kronometrohet koha e këtij montazhi, dërgo VIP hapësirë 12 për Oni dhe Lindën, të cilët po i shihni në Cha-Cha. Oni ka qenë i dëmtuar përgjatë kësaj nate, ka marrë dhe vlerësimin maksimal, por mos harroni që asnjëri nuk është i sigurt, ndaj votojini. Kodi i tyre është VIP hapësirë 12. Eli dhe Gerdi me VIP hapësirë 11 sjellin atmosferën e Charleston në Dancing. Votojini, është momenti i votave të fundit të publikut për mbrëmjen e sotme. Nuk ka moment më të rëndësishëm se ky për të mbështetur të preferuarit tuaj. Dhe në qoftë se ata janë Landi dhe Lori, duhet t'i votoni me kodin e tyre VIP hapësirë 05. I shikojmë në performancën e dytë të kësaj mbrëmje. Vijnë Soni dhe Mirko, VIP hapësirë 08 dhe ne po rikujtojmë Cha-Chan, vallëzimin e tyre në mbrëmjen e sotme. Disiplina e dytë e prezantimit. Edhe pak sekonda dhe linjat mbyllen, vëmendje. E ndërkohë që jeni duke parë Gentën dhe Dionin, ju kujtojmë kodin e tyre, VIP hapësirë 10. Nuk do të harroni që është shumë e rëndësishme t'i votoni dhe keni mundësi ta bëni këtë gjë vetëm tani.